disa kilometra larg qytetit të Tiranës, në fshatin Mullet, në tokën e gazetarit të njohur Agron Bala, një grup gazetarësh organizuan në mjelljen e ullirit të medias, një pemë biblike, simboli jetës dhe i paqes. Në ceremoninë organizuar për mbjelljen e ullirit që simbolizon paqe, u nda edhe një çmim për gazetarin kombëtar më të mirë të vitit, çmim të cilin e rëmbeu Indieri Arjan Dot Biba. Në raste të tilla gjithmonë njeriu e nis nga dhimbja, nga mungesa për një mungesë e cila është e pasvendësueshme, jo vetëm në kuptimin fizik, por më së shumti në rastin e mungesës së kolegut. Mirë po kur këtë mungesë e zvendëson me gjelbrimin, duhet ta kuptojmë që qysh nga periudhat antike të shoqërisë njerëzore, këto janë raste që formsojnë atë që quhet sfida e njeriu mbi natyrën. Ne jemi para një sfide për cilën edhe në të nojmë të sotme për pasuruar kujtesën tonë për njëri shumë të dashur, për një kolegë shumë të shtrenjtë. Me këtë gjelbërim, ne në fakt kemi përcjell një kumt për publikun tonë. Në fakt, sot ne promovojmë në emër të Unionit Gazetarëve Shqiptar një çmim simbolik, një çmim i cili në fakt është jashtë çdo lloj skeme dhe skematizmi. Jepet për herë të parë çmimi vjetor, për herë i gjelbër. Kjo është një ide që promovohet për herë të parë dhe pa dyshim që në kushtet e sotme, për njeriu të cilit i dedikohet, merr një kuptim të shumë fisht. I jepet gazetarit Arjan Dot Biba. Është një kthim në zanafill, është një kthim te burimi. Është një ide brillante që do doja dhe me gjithë fuqinë e zemrës time do t'i përkushtohem në emër të miqësisë, në emër të dashurisë që na transmetoi Arjani, në emër të kësaj dashurie që ju po na transmetoni ne të gjithëve. Shpresoj që në emër të kësaj dashurie të ecim të gjithë së bashku përpara, të ndihmojmë njëri tjetrin, t'i bëjmë ikra njëri tjetrit, që të ndërtojmë një të ardhme më të mirë, të gjelbër. Arjani di që ka pas edhe për këtë dashuri, apo jo? Edhe madje po diskutonin me Ilirin, a të bëjmë një diçka më simbolike. Pse tha kjo tha, vera tha, është një gjë që nuk harrohet, domethënë. Natyrisht si amator i verës, edhe unë them që po, kështu është, nuk harrohet vera. Është në kujtim të Arianit, ne simbolikisht dy përjetësi të kena dhënë. S'mund t'i japim atë realen, po të paktën simbolikisht ta kena dhënë. Faleminderit shumë të gjithëve. Përdoshin të mjedhëshim u dhe gjithë tjetën. E donë të këtë verë, e donë të punën, i pëlqente shumë gazetaria. Donë të t'ja përkushton të rjetën e vetë gazetarisë, punës vetë, dhe mbi të gjitha miqve të vetë, me cilën e ndante goxha ko. Shpresoj që t'jemi të gjithë bashkë në këtë eveniment, po dhe në evenimentet të tjera. Ushtofshin sa më shumë pemët, ullind, po ndofta edhe ndajmë të gjithë kujtimet që kemi me njëri tjetrin. Sa më shumë t'i shikojmë bashkë. Në mbështetje të nismës së Agron Balës për mbjelljen e pemëve, Ilir Kadia shprehet se miqt, shokt, gazetarët të pranishëm në këtë aktivitet kanë mbjell dashuri për njëri tjetrin, harmoni dhe shoqëri. Fakti unë jam jashtëzakonisht i kënaqur dhe e ndjej veten shumë mirë si miq që i bëm miq virtual, tani kemi edhe konkrete që e shohim njëri tjetrin në sy. E shohim njëri tjetrin në sy me Agrondomin, e shohim një ditë në sy me Valbona Imamin, me Emira Papaliun që ka ardhur enkas dhe u bë me krah kur mori vesh nga Shtetet Bashkuara që do bëjmë një takim të tillë me njëri tjetrin. Ky ishte qëllimi, përkohë me lamtëmirën që do i bëjmë mikun ton Arjan Dot Bibës, përkohë me dëshirën shumë të virtutshme të Agron Balës si po mbillte pemë, po mbillte ullinj, po mbillte kumbulla, po mbilte qershi. Po mbilte. Dhe ne synuam me një dëshirë të mirë që gjeti qytetërisht një përkraje shumë të madhe të miqtë e shokët, gazetarët, të kolegët, që të mbjellim dashuri për njëri tjetrin, që të mbjellim harmoni, të mbjellim shoqëri dhe të vazhdojmë të sa të mundemi më gjatë. Ky është një çmim që jepet për herë të parë nga Unioni i Gazetarëve të Shqipërisë, kur ditë shipa do të flasim më shumë. Për të, ne synuam që ta institucionalizojmë, ta quajmë çmimi i medias për herë i gjelbër. Arjan Dot Biba po fiksohet për të qenë në kujtimet tona për herë i gjelbër. Mund të them që ai gazetar që në vazhdimsi do ta marrë këtë çmim do të jetë për herë i gjelbër në
jetën e tij dhe ne ta mbajmë mend si të tillë. Ndërsa këngëtarja e njohur Ermira Babaliu nuk ka mundur dot të mos ishte e pranishme në këtë aktivitet ku mbillet paqe. Ajo ka rëmbyer mikrofonin për të shprehur dy fjalë në saj të punës së bërë për mbjelljen e pemëve, por edhe në emër të gazetarit Arian Dot Bibës. Unë jam shumë e kënaqur që ndodhem këtu që rastisa në Shqipëri, sapo e pash lajmin tuaj në Facebook e pash në fakt. Isha apo s'isha e mirë pritur, e vendosa që t'vi. Jam shumë e kënaqur që ndodhem midis miqsh në këtë lloj evenimenti dhe unë do të them vetëm një gjë. Ajo atë ashtu siç e shikoi unë këtë mbjellje, prandaj të tjera kur thash mbjellje, le të mbjellim dashuri, paqe, harmoni, le të jemi bashkë sa na duket. Është një ritakim me njerëz shumë të dashur që kemi kaluar kohë dhe nuk hyn tek rastësitë që unë jam sot këtu. Dhe më vjen aq mirë sa nuk ka. Dhe pastaj që ky rast kombinon me nismat e thjeshta dhe të bukura, të llojit bukuria është tek thjeshtësia, më bën të ndihem shumë e pasur dhe më bën të ndihem që jam pikërisht aty ku kam dashur që të jem, jo vetëm si vend, por si mënyrë jetese. Përfaqësuesit e medias, gazetar, kryeredaktor, drejtues gazetash dhe televizionesh, të pranishëm në mbjelljen e ullirit të medias, kam përgëzuar Zotin Bala për punën e palodhshme dhe të bukur që ka bërë. Në këto kora të vështira, këtë qasë është një nga gjërat më të bukura që mund të ndodhi njeriu të kujtosh një mik të vjetër, të njohur prej 30-40 vjetësh. Nuk e di, është emocion. Faleminderit gjithëve që kujtut për njeriu. Aktin vjetor që ne si kundër fa dhe goni do ta përsërisim këtu për ta shfrytzuar si një çast thirrjeje dhe reflektimi për të gjithë, për të bërë çdo ditë më të mirë dhe për ta dashur njëri tjetrin çdo ditë më shumë. Më në fund po tregojmë një lloj zgjimi dhe po fillojmë të mendojmë për njëri tjetrin që këto vite të vështira ndoshta na e kishin paksuar paksa këtë lloj ndjesie. Sigurisht ka me dhjetra e dhjetra miq të tjerë të cilët nëse do ta kishin marrë vesh do të ishin këtu me shumë dëshirë, por ndoshta edhe për vetë formën dhe kohën që u pat dispozicion për këtë aktivitet, për këtë ceremoni, për këtë përshpirtje siç ta thon, si nuk ishte edhe koha në dispozicion, janë me dhjetra miq të Arianit, janë me dhjetra, besoj që rada e makinave do të ishte ende deri në Tiranë, dhe të fundit nuk do të kishin arritur këtu dhe kjo është më e rëndësishme, besoj. Besoj që shoqëria ngrihet mbi një sistem vlerë dhe mua më duket se ideja kontribon për sistemin e vlerëve. Ka shi kontributit të Zotit Dot Biba, sigurisht si një bazë të bëhet si një kompeticion për gjithë gazetarët për të qenë vitin e ardhshëm, për të respektuar vlerët e një kolegu, dhe sigurisht për ndërtuar, për të kontribuar në sistemin e vlerëve gjithsecili, në rastin tonë në media. Kjo nisëm e gazetarit Bala nuk ka ngelur vetëm në mbjelljen e ullirit të medias. Prej gati 2 javë punë. Aty janë mbjellë lloje të ndryshme pemësh duke filluar që nga mollët, shegët, mimozat, qershit, kumllat dhe sigurisht pjesën më të madhe të sipërfaqes së tokës e zën 18 rrënjë ullinj. Për të gjithë këtë punë me Zotin Bala ka punuar edhe një grup i tërë gazetarësh. Po e prezantoj ekipin një herë. Odeta bën master në punë sociale, punon 77. Sajmiri, studenti imi, ish studenti imi, aktualisht në zyrën shtypit Ministrisë Mbrojtjes dhe kontribucje i vogël. Romir Saraci, kryeredaktori gazetës Balkan, kryeredaktori 77-ës. Ervin Kujtila, arkeolog. E filloj gërmimet duke mbjell ulli, do më thonë. Ervin Kalemi është dhe nabot një infermier shumë i mirë, ka ardhë gjdo dit nga Durrësi, tani Toni që ka ardhë me dum nga Durrësi, për të pruvë disa gjona, dhe naturisht kripa gjithë kësaj është Tosi. Këshiltarja numër 1. E imja dhe dashurimi ime e vjetër, dhe më thonë. Vazhdojmë si puna ullini, dhe më thonë, dhe na. Të gjithë punën voluminoze dhe të paloshme të regonë më mirë një nga gazetarët e reja, pjesë e grupit të gazetarve që kanë organizuar të gjithë këtë atmosferë. E kemi nisur shumë thjeshtë, kemi menduar që të mbillim disa pemë, së bashku ka qenë mendimi i profesorit i cili na ka thënë që si thua të gjithë pjesëtarëve të ekipit të tij kam një ide shumë të mrekullueshme për mbjellje pemë. Nuk ka gjë më të bukur se sa të mbjellësh gjelbërim.
Në fakt ne kemi ardhur, kemi parë tokën dhe kemi parë që ishte shumë katastrofë po e quaj. Por kishte një dëshirë shumë të madhe aty për të mbjellë gjelbërim. Dhe pikërisht këtu nisi dhe ideja e kësaj që jemi ne të gjithë sot këtu. Ishte pikërisht ideja për të mbjellë edhe një simbol që është simboli i ullirit. Të gjithë ata që folën e sqaruan shumë qartë se çfarë simbolizon ta i.